Ullë kryqet në gjuhët e huaja, linguistik, letërsi dhe didaktik, ishte kjo tema e konferencës të zhvilluar në Universitetin Aleksandër Mojsiu, ndërmjet Fakultetit e Edukimit dhe partnerve të huaj. Dekanja Ksea Nela Sotirovski shprehet se ky takim do t'i shërbejë të gjithë atyre të cilët kanë dëshirë të pasqyrojnë projektet e tyre shkencore. Qëllimi është që ne sot të mbledhim kërkuesit shkencorë të rinj dhe të vjetër për të bashkëpunuar dhe për të prezantuar kërkimet e tyre shkencore në fushën e gjuhëve të huaja dhe kryesisht në fushën e didaktikës, letërsisë dhe gjuhësisë. Më lejoni të flas pak për konferencën. Kemi rreth 120 pjesëmarrës që vijnë nga vende të ndryshme të botës, si Amerika, Anglia, Serbia, Maqedonia, Kosova dhe më tej. Sigurisht kemi edhe kërkuesit ton shkencorë të gjithë universiteteve shqiptare. Kjo konferencë bëhet në bashkëpunim me Universitetin e Tiranës, Fakultetin e Gjuhëve të Huaja, CD Group dhe British Council. Numri i studentëve që ndjekin Fakultetin e Edukimit arrin në 2800. Ky është një universitet ku sipas dekanes Ksea Nela Sotirovski, studentët përthithin njohuri të bazë për një edukim profesional dhe për një të ardhme më të sigurt.